mos na do se jemi pajtuar, jam akoma e zemëruar me ty. Ishte publicitet në mes. Një si vështë do punosh sërish më amandën. Dhe më thënë, nuk që nga mi vetë një që po vdes të të posë. Dhe me ndoj se kam një orë dika. Kam e? Let's do this. Dua sqarime për çdo gjë që ka ndodhur. Hap Google-in dhe file. Jurë! Mos u shtirë.